primiră, să ai pregătit cu tot. Ok, Laura, curishem te că gjinia, ta që diam të vinë më shpesh, a vinë njerëz publik? Sepse kjo është një pyetje që na intrigon gjithve. Po. Nga cila skenë? Showbiz, politik? Krejt pjesë të kom. Do me thonë kom edhe showbiz, kom edhe politik, kom edhe pjesës mediatike. Do me thonë kom edhe figura publike. Sa ju interesën, po flasim të pjesa politike, pas që një farë formë ose tjetër në varën prej të në. Sa janë ata të varër prej astrologjisë? Jo, bajagi shumë. Por nuk është puna veç të na, unë shoh përgjësi, për shambull, në dërvite e ki, për shambull, është Hitleri, për shambull, ka pas astrologe personale. Kush edhe njerë? Hitleri ka pas astrologe personale. Hitleri. Barack Obama ka pas astrologe personale, për shambull. Po, përgjësi, si do, përgjësi klientat që i kom, do me thonë është, ndoshta janë prej vitit 2020, shumica prej tënë, edhe i kom klientat të rregullt. A kena, për shambull, ministra? Kena. Kryeministra? Ta shumë, ka pjesa anës, nuk normal, erujmë kredibilitet në të, po vëshme pozicione, po flasë. Ta shë kemi një kryeministr, nësa thot që po i bjes. Po jo, ka pos kryeministr adhën të kalumën. A kena në një prej njerës që kanë qenë kryeministr që ka... Unë e pjesën e privatsisë që të pjesë du mja uru, se në funditë se cili person më dhe që vjen për një halë, për të dhe... Po gjdo lëmi ka, po që anën private, për shambull, ja u respektoj, jo veç në emision, po përgjësi edhe kështu, për shambull... A ta bëjmë kështu, nështë ta për njerëzit që përna shumë? Unë kom shëqni, për shambull, edhe me figura publike shumë. Edhe për shambull, kom raport shumë të mirë edhe ri, edhe shëqnia jam nështë edhe ngusht, nuk mund me ditë kone kom te për shok ose shoqe, edhe kone kom klient. Së mund pjesën e privatësi se mbaj, do me thonë. Po, është kjo, kjo gjë e rëndësishme në profesionin tënd. Po, është puna që duhesh me majtë, se vetë edhe puna ta kërkon, se ti ke të bëj me sekretet personet, ke të bëj me anë emocionale, e ki me halle që kanë me ardhvim për një kurreshtje, tash nëse ti dëmton dikon emocionale, është shumë e rëndë. Së unë për vetë, njësa për vetës, për shumë, nësë unë e kësha shku të një person, është një pak si kur me pjesën e psikologët. Nësë unë kësha shku të një psikolog edhe i kësha shtjelu është, e kësha zhvesh pjesën shpirtënore të amën, për shumë me bume një fjali, unë nusë kësha shku kur njetë. Po, Laura, ta thirëzojmë pak mua betin, base për gjitha ta që i besojnë astrologjisë, kanë kurreshtje të shohin kush është mire, kush është keq, apo në përgjithësi që farti pare kanë shenjet, ta të nisi me radhë, dashi 21 mars, 19 prill, tipari më i mirë dhe më i keq? Tipari më i mirë i dashit është që jënë shpirti huj, edhe kanë një sand që balans ka anët e dashuris nuk kanë. Për shambull, ose i dojnë njerëz në ekstrem shumë, ose nuk i dojnë heq. Amo, qka e kanë te për të mirë është që kure dojnë, dikon dashi, është gjithë gjithë qka me bu, edhe dyën të amon shpisht në është të lidhën me qatë përson. E ti pari ma i kjatë që kësha mujtë me thonë është që më rinderi me një pikë që bohën pak obsesiv me njerëz, edhe shumë shpesh dashi atë zhgënjen për njerëz me ma të afer që i kanë. Okej, demi, 20 prill, 20 maj? Të demi ti pari ma i mirë që ka mundet me konë është këmgullja që e kanë. Se këm gullin për sandët e veta dhe di me luftu dheri në pikën e fundit, ndërsa ti pari ma i kjesë që mund me pas është pjesa e luhatëse. Demit nuk është që i duhet shumë për me qenë shumë i luhatën. I duhet pak material për me qenë i luhatën, se pjesën e menduarit e kanë shumë zhvillum. E mandoj që aja e luhatë. Binjakët? Binjakët i pari ma të mirë që e kanë, mu i menoj që është pjesa drejt për drejt. Jënë shumë të drejt për drejt. Për shumë,